Jemi rikthyer në studio, Sali Berisha dhe Edi Rama, duket se betejën e radhës do ta kenë më 16 orë, ditën kur në Tiranë do të zbarkojnë liderët e Bashkimit Evropian dhe ata të Ballkanit Perëndimor për zhvilluar një samit me perspektivën perëndimore të rajonit tonë. Në të njëjtën ditë dhe vend, Partia Demokratike është zotuar se do të thrasë një protest për të cilën thotë se organizohet për të zhveshur politikisht Ramën përpara Bashkimit Evropian. Por a do t'i përgjigjet populli opozitar Sali Berishës? A do të bashkohen aleatët thirrjes së PD-s, cila është fatura që do të paguaj opozita nëse formula dështon? Kush fiton dhe kush humbet? Për këtë do të flasim në këtë pjesë të dytë të emisionit.